Aktualisht sot, unë e them këtë nga pikëvështrimi polak, koreanët veriorët janë në Evropë. Janë rreth 10, 12.000 trupa të ushtrisë së rregullt koreano veriore dhe mbi 100 gjeneral që sot ndodhen në Kursk dhe në Donetsk, në Ukrainë. Po nëse do të shikojmë në hartë, në Google Map e të tjerë, distanca midis kufijve është diku te 5 orë, nëse ta marrim. Ose le të themi 600 kilometra. Qartë. Pra koreanët veriorët janë brenda sot në Evropë, janë 600 kilometra nga kufiri i Bashkimit Evropian ose kufiri i NATO-s. Pra, kjo tregon një kalim të madh midis polit lindor, që ne e quajmë ose linjës së largme, ku Korea e Veriut ne jemi mësuar ta shikojmë të izoluar, me testet bërthamore dhe me sanksionet e SHBA-s, tani ata janë brenda në Evropë. Janë pak a shumë në dyert e Evropës, nëse Ukraina nesër do të kolapsohet, siç gjëra duket se po shkojnë në këtë pikë, Koreanët veriorët nuk do t'i ndalonte gjë që të shtyheshin më para, të vazhdonin ne të shikonim nesër patrullat koreano veriore në kufirin polak. Nuk do të ishte një gjë e çuditshme që do të ndodhte. Qartë. Në këtë aspekt, një nga pikat e tjera më fort interesante ka qenë fakti dhe një shtimit të prezencës së Kinës, jo vetëm në Korenë e Veriut, në paradë, ku Kina mori pjesë në një delegacion njëkohësisht të madh, kryesisht politik, ku ka qenë fakti i gjatë takimit të Commonwealth të vendeve të pavarura në Taxhikistan, është hedhur ideja e mbrojtur sidomos nga presidenti bjellorus, që organizata e Bashkimit të Shangait, zyrtarisht një krijim i politikës kineze, një brez, një rrugë, i cili synon të lidh gjithë rrugën e mëndafshit së bashku, të hapi tregjet, mënyrat e komunikimit, transport, kulturës e tjerë, të bëhet pjesë si observator në komunitetin e vendeve të pavarura. Gjë që do ta shtonte prezencën kineze, këto vende, sidomos Taxhikistani, Kirgistani, Turkmenistani, vendet jo shumë në pozita ekonomike, në si Kazakstani ose Uzbekistani, sot po përballen me një shtim të madh të prezencës së Kinës ekonomikisht, nëpërmjet investimeve që Kina bën, nëpërmjet kredive që Kina jep, granteve që Kina jep, mënyra bursave që Kina jep. Pra, le të themi, të pranojmë faktin që Kina është një faktor masiv i cili te kalon shumicën e këtyre vendeve. Ata sot kanë arritur të kalojnë Rusinë, dhe dominojnë tregjet ruse. Nuk besoj që Azia Qendrore ka një mundësi shumë të madhe rezistence kundrejt tyre. Pasi ne të gjithë e dimë që potenciali kinez është i pamposhtshëm në një farë mënyre. Me industrinë gjigante që Kina ka, facilitetet që Kina ka, produktivitetin që Kina ka. Pasi ajo është GDP-ja më e madhe në botë sot. Pavarësisht se SHBA-ja mbahet më e madhja në prodhim, ata më të mëdhenj. Pra, njëkohësisht kjo është diçka që duhet parë edhe me interes të Koreë Veriut. Koreano Veriut ka qenë për një kohë shumë të gjatë të dominuar nga Kina. Që pas rënies së Bashkimit Sovjetik deri në 2021-shin, ata ka qenë përgjithsisht të dominuar tërësisht nga tregu kinez. Dhe sot nëse shikoj shumë produkte që ata konsumojnë moderne ose të kohëve të fundit, janë kineze, nuk janë të huaja, nuk janë evropiane, nuk janë koreano jugore sigurisht ose amerikane ose gjëra të këtij lloji. Prej 2021-shit deri tani më Rusia ka krijuar një pozitë shumë të fortë strategjike. Nëse deri në 2021-shin 98-97% e tregut koreano verior ka qenë dominuar tërësisht nga Kina, pas fillimit të konfliktit sidomos në Ukrainë, po shikohet një bjerje e pozitës kineze dhe një rritje e prezencës ruse. Aktualisht sot Rusia ka kapur mbi 10% tregjeve të Koresë së Veriut, nëpërmjet produkteve të bulmetit, nëpërmjet drithrave, nëpërmjet produkteve agrikulturore të ndryshme, mund të quajmë. Ne sigurisht prej valutës së madhe të huaj që Rusia po fut duke blerë raketat, sistemet raketore, armët koreano-veriore, duke paguar për ushtar. Pas ushtar nuk po vjen falas për të luftuar për ndihmë të Rusisë në Ukrainë. Ne duhet të kuptohet kjo gjë. Nuk është asgjë e dhënë për shkak të solidaritetit midis dy vendeve. Rusia po paguan për ta. Dhe po paguan edhe në gjeth, po paguan edhe në valutë, po paguan edhe në materiale. Pra, kjo është edhe një kërcënim, siç e thatë edhe juve, për mund ta quajmë miqësinë ruso-kineze ose aleancë, më saktë, pasi të gjithë e dinë që Kina nuk ka miq, ka vetëm partner ose aleat. Dhe kjo gjë, nëse tani duket akoma stabil, Do të duhet të shikohet kur të përfundojë konflikti në Ukrainë, se si do të vijojnë më tej gjërat. Pasi pas përfundimit të si ka si do që të jetë rezultati i konfliktit, ë ka për të pasur sigurisht në një shpërthim nga ana e Rusisë i të kësaj furie të ekspansionit kinez ekonomik drejt Rusisë, drejt Azisë Qendrore, drejt aleatëve të tjerë siç janë Vietnami, Korea e Veriut e të tjerë, të cilat Rusia i ka shpërfaqur aktualisht, në shumë pakënaqësi që kanë dalë së fundi nga politikanët dhe nga publiku. Duhet të kalojmë edhe te pika tjetër. Duhet të kalojmë edhe te pika tjetër, ë, se u zgjatëm pak si shumë. Po. Ë, për të ngelur te Rusia dhe për të parë pak, po them, marrëdhënien me Afganistanin. Rusia është i vetmi shtet që e njeh Afganistanin, regjimin e talebanëve atje. Dhe ka zhvilluar takimin e parë zyrtar pas njohjes së tyre de facto dhe heqja e e talebanëve nga lista e organizatave terroriste. Ishte ministri ministri i Jashtëm i Rusisë, Sergei Lavrov, që po themi ka lavdëruar talebanët për stabilitet dhe ka ftuar për bashkëpunim mes mes Afganistanit edhe Rusisë. Çfarë si mund ta lexojmë këtë marrëdhënie të Rusisë me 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 Afganistanin? Atëherë, ë gjatë zhvillimit të samiteve në Dushanbe të Taxhikistanit dhe të festimeve në Phenjan të Koresë së mhm. Veriut, në Moskë është zhvilluar dhe një samit fort i rëndësishëm, sa më saktë platforma e diskutimit të Moskës po. quhet. Nuk u quajt samit. Po mund të quhet takimi i parë zyrtar midis Ministrisë së Punëve të Jashtme të Federatës Ruse, zyrtarëve shtetërorë rusë, edhe delegacionit zyrtar shtetëror të Afganistanit ose regjimit të ri të Emiratit Islamik të Afganistanit, të drejtuar prej talibanëve si shteti. Ë Rusia është vendi i parë evropian dhe perëndimor që ka njohur regjimin e ri të talibanëve ose qeverinë e re talibane. Ata janë hequr nga lista gjatë kësaj vere, Në korrik ata janë hequr zyrtarisht nga lista e organizatave terroriste dhe janë vendosur marrëdhëniet normale diplomatike. Ë janë pranuar kredencialet e ambasadorit dhe aktualisht ata kanë marrëdhënie normale diplomatike në kuadër të plotë të hapura të po. ambasadave, konsulëve, kontakteve të tjerë. Rusia është vendi i vetëm evropian perëndimor që e ka njohur, ndonëse ka të vende të tjera, është Republika Popullore e Kinës, okay. Turkmenistani, Taxhikistani, Po vende të vogla, le të themi, veç Kinës sigurisht. Po. Ë vende të vogla rajonale kryesisht që e ka njohur. Ë takimi ka pasur rëndësi të veçantë për shkak të faktit se Afganistani është aktualisht duke kaluar në procesin e stabilizimit të pushtetit të tyre, të normalizimit të situatës shtetërore dhe të projekteve të mëdha ekonomike që ata kanë për zhvillimin ekonomik të vendit, por edhe për zhvillimin e një lloji të ri në të shtetit, bazuar në eksperiencën ruse, bazuar në eksperiencën e Turkmenistanit, bazuar në eksperiencën kineze, ose edhe atë të Iranit, le të themi, duke qenë që ata janë dhe radikal të religjionit, nëse mund t'i po. quajmë kështu. Kjo bazohet në faktin se Rusia, Kina, Turkmenistani, Taxhikistani kanë refuzuar normat e shumta të perënd të vendeve perëndimore, le të quajmë demokracia, barazia para ligjit, ë feminizmi, revolucioni seksual e të tjerë. Shumë gjëra nga këto sot ose po refuzohen ose kanë dështuar në këto vende. Pra nuk mund të bëhet fjalë për një um, demokraci të tipit perëndimor ose një regjim të, po. të tipit perëndimor në Taxhikistan ose Turkmenistan. Është diçka totalisht jashtë norme. Nëse ata mund të krahasohen, mund të krahasohen me një regjim neo-sovjetik të përzier me, me autoritarizmin e historisë së tyre. Pasi këto kanë qenë kryesisht po. sultanate, kaganate të tjerë që kanë qenë vende të absolutizmit. Qartë, gjë ka qenë edhe me Afganistanin. Ndonëse ata kanë pas periudha si Shqipëria në vitet 20-30 me ca reforma të bëra nga mbreti i tyre. Aso kohe po që nuk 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 mbijetuan gjë. Qartë. Në Kjo marrëdhënie tregon edhe ekspansionin e Rusisë drejt këtij rajoni në një platformë tjetër, jo nëpërmjet armëve më, por nëpërmjet diplomacisë, nëpërmjet ekonomisë, kulturës, suportit. Në Rusia ka një të veçantë në mendimin tim. Ë pasi diskutohet shumë si ka mundësi që vetëm Rusia ja del me, me këto vende, flasim si Turkmenistani, Afganistani, Korea e Veriut. Rusët sot i bazojnë një politike shumë realpolitik, siç po. thoshte Bismarck një herë në kohë, e cila bazohet kryesisht në krijimin e raporteve, marrëdhënieve vetëm në kuadër të reciprocitetit të benefiteve me kundrejt njëri tjetrit. Pra, nëse Korea e Veriut do na ndihmon, ne do të japim diçka, pa teknologji, ushqime, suport, grurë e të tjerë. Nëse Taxhikistani na ndihmon në këtë, ne do të arrijmë të dislokojmë një bazë ushtarake, do të arrijmë të mbajmë prezencën tonë në kulturë, në gjuhë, në arsim e të tjerë. Nëse Kirgistani e të tjerë e bëjnë, ne do të japim diçka, po do të marrim diçka sigurisht. Në këtë rast, në Afganistanin është lufta kundër terrorizmit islamik, shtetit islamik që ka qenë dhe rasti i incidentit ose masakrës së Krokusit para një viti që u godit po. një qendër e madhe tregtare e Moskës. Ata ishin taxhik që e bën, por me lidhje të forta me grupet radikale islamike, po. që sigurisht lidhen me Afganistanin, pasi ata janë një popull. Ëm um, lidhet me atë që thashë më parë me drograt dhe me opiumin, që Afganistani është nga prodhuesit më të mëdhenj. Ata janë me që, me që ra fjala, ata janë pers, kam përshtypjen, edhe taxhikët edhe edhe Taxhikistani, Afganistani dhe, dhe Irani janë të gjithë pers. Janë po, pers, taxhikët po. janë më evropianë prej tyre, pasi po. Bashkimi Sovjetik, po, qartë, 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 qartë. Ata janë të lidhur shumë me Evropë, por me mentalitet janë shumë ndryshe. Qartë. Edhe nga që janë shumë ateistë në Taxhikistan, pasi vetë shteti ata ka një regjim pak a shumë komunist, po pa letra, që i thonë. Qartë, po, po. Lideri i po. tyre ka ndaluar islamin, mësimin e gjithçkaje, ka mbyllur xhamit, e ka vënë me burg për mbajtjen e mjekrës e gjëra të tjera. Pra Qartë. është një regjim sovjetik pak a shumë, po, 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 vetëm po, po. më i hapur. Ndërsa në Afganistan është e kundërta. Po, dhe për të mbajtur dhe kontrollin sigurisht, Rusia nuk kërkon që një vend islamist radikal të zgjohet dhe të mund të influencojë siç bëri në Taxhikistan gjatë periudhës së viteve 90 dhe më pas të përhapet në Kirgistan të tjerë, pasi Rusia ka një, një majoritet të madh të punëtorëve të besimit islam, diku te 10 milion prej tyre janë po, po, po. islami, nga 11.15 6 milion. Pra, nëse ata impaktojnë në vend, shumë gjë mund të ndodhë, nëse Rusia është vetë multifetare, si po. E vërtet. Pra si ka diku te 40 milion, një gjë e tillë musliman të saj brenda. Por kjo shikohet edhe në një farë mënyre për të testuar edhe në ose për të treguar fitoren e tyre kundrejt amerikanëve, të cilët pas 20 vitesh luftë në Afganistan, pothuajse 20 vitesh, pushtimit e të tjerë, humbën një pjesë të madhe të arsenalit të tyre. Dhe ajo që ka bërë përshtypje ka qenë deklarata e fundit të presidentit Trump për kërkimin e bazës së madhe ushtarake po. ajrore në Afganistan, për ta marrë mbrapsht, që është refuzuar plotësisht nga autoritetet palestine, palestineze, kërkoj ndjesë, nga autoritetet e Afganistanit. Po. Është refuzuar krejtësisht. Njëkohësisht Rusia, Kina, Pakistani dhe India kanë shprehur uh, një përgjigje të fortë negative kundër kësaj dhe kanë janë krejtësisht kundër një rishfaqje të ushtrisë amerikane në këtë territor. Pasi deri tani duket që gjendja është stabilizuar, ka arritur një lloj stabiliteti. Në vend uh, talibanët me dorë të hekurt Qartë. Me ato të tyre, që mund ta quajmë radikalizmin e religjionit, kanë arritur ta normalizojnë ta normalizojnë situatën, të vendosin kontrollin, funksionimin normal të shtetit. Deri tani gjëja duket stabil pra për regjimin e tyre, po edhe për vendin. Duket se diçka po ndryshon, po fillon të zhvillohet ndoshta një një mënyrë që shumë ta gjykojnë sipas perceptimit të tyre. Qartë. Ë Kjo tregon edhe më ose kjo mund të provohet dhe si fitore e Rusisë kundrejt Amerikës. Pra, amerikanët u thyen, po. pas 20 vitesh, superfuqia më e madhe pati një Vietnam të dytë, ata u larguan, por ne po hym, ne Kina të tjerë po hym sërish me siç kemi bërë gjithmonë. Pasi që Rusia ishte një nga Bashkimi Sovjetik, më saktë. Ishte një nga mbështetësit më të mëdhenj të ushtrisë afgane para revolucionit të 79-s, pas revolucionit të 79-s. Qartë. Mirë, për të kaluar edhe në një pjesë të fundit, por shumë të rëndësishme që ka të bëjë me frontin e luftës në Ukrainë, ka avancime të Rusisë në lindje të Ukrainës dhe Vladimir Putin po përpiqet që të mbajë kanalet e komunikimit të hapura drejtpërsëdrejti me presidentin Donald Trump duke u përpjekur që të anashkalojë po themi Brukselin edhe qendra të tjera po themi të të, të negocimit. Po kërkon, si thua, drejtpërdrejt komunikim, po nuk duket se Trumpi është kësaj here i gatshëm që t'i ofrojë këtë lloj këtë lloj komunikimi. Si duket situata shkurtimisht dhe në, në Ukrainë? Atëherë, në Ukrainë Pavarësisht bombardimeve të ushtrisë ukrainase, sulmit të rafinerive që ata i kanë bërë shumë depove, rafinerive ose qendrave të prodhimeve të naftës e të gazit rus në federatë, Rusia ka pasur një avancim shumë të madh me disa vendbanime kyçe ose avamposte të fituara gjatë kësaj jave, një thyerje të madhe të frontit në anën lindore dhe bombardime shumë të mëdha që ata kanë zhvilluar në anën e infrastrukturës të telekomunikacionit dhe transportit të armëve, makinave të tjerë, sidomos atyre hekurudhore, duke treguar dhe një herë që pavarësisht sanksioneve, pavarësisht presionit që po rritet gjithmonë më shumë kundrejt Rusisë, tarifave të larta, përqindjes së madhe të inflacionit, vendi ata po vazhdojnë të përparojnë. Në një farë mënyrë, anë tjetër ata po vazhdojnë të përparojnë dhe nuk po thyhen. Po. Gjitha ato që duket sikur ata do ngadalësojnë, do bëhet asnjëra asgjë nuk është e vërtetë.